Të nderuar qytetarë të Republikës, deputet të kuvendit, zgjidhja e çështjes së Preshevës, Medvegjes dhe Bujanovcit nuk është vetëm çështje e sigurisë. Ajo në radhë të parë paraqet çështje të drejtave individuale dhe kolektive të shqiptarëve, por është edhe kriter i integrimeve evropiane të Serbisë. Pa ndryshuar rënjësisht gjendja e shqiptarëve në Preshevë, Medvegjë dhe Bujanovc, nuk është e mundur që Serbia të antarësohet në Bashkimin Evropian. Kapitujt 23 dhe 24, gjyqësori të drejtat dhe liritë themelore, siguria e imponojnë këtë gjë. Mirë po, në vend se ne të përdorim këta dy kapituj për të përmirësuar pozitën e shqiptarëve atje, nga Prishtina është demobilizuar lugina e Preshevës, pikrisht në emër të premtimit që ata shumë shpejt do të na bashkangjite neve pa ndonjë farë sforcimi shtes, pa çka se më herit ishte zhvilluar një luft, lufta bardhëse së cilës ishte ushtria shërimtare e Preshevës, Medvegjës dhe Bujanovcit, dhe gjithashtu ishte mbajtur edhe referendumi i 1 dhe 2 marsit vitit 1992, i cili referendum nuk është përfshirë në pozicionet zyrtare as të shtetit Kosovës e as të Shqipërisë. Për shkak të bojkotimit të regjistrimit të popullsisë, siç ka vërejtur Këshilli për të Drejtat e Njeriut, është reduktuar edhe numri i anëtarëve të Këshillit Kombëtar Shqiptar nga 29 në 15, për shkak se Ministria për Administratë Shtetërore dhe Vetadministrim Lokal e ka aplikuar kriterin sipas të cilit në Serbi ka gjithsej vetëm 5805 shqiptarë. Ky është në qendrim cinik i shtetit sërb, kur është bojkotuar regjistrimi popullsisë atje, ata pak që janë regjistruar janë konsideruar të vetmit shqiptarë që ekzistojnë atje. Prandaj, edhe duke zvogluar Këshillin Kombëtar Shqiptar nga 29 në 15 anëtar, kjo ka rezultuar edhe në zvoglimin e mjeteve financiare që këti këshilli i ndahen nga buxheti. Papunësia në krahinën shqiptare që ka mbetur në administrimin e Serbisë është shumë e madhe, gjë që shkakton emigrim drejt Kosovës dhe shteteve perëndimore. Vetëm në periudhën mes viteve 2012-2016, numri i nxënësve në Preshevë ka rënë për 1300. Nga komuna e Medvegjës, pas vitit 1999, janë shpërngullur 5500 shqiptar, apo mbi 2/3 e tyre. Në shkollën e fshatit Tupall, ku dikur mësimet i vjenin 320 nxënës shqiptar, kanë mbetur vetëm 15 nxënës. Në fshatrat e komunës e Bujanovcit, si Zarbica, Suharna, Novosela, Epërme, Priboci, Muhoci, Ramabuqa, Gjergjeci e Qarri, që njihen edhe si fshatrat e malësisë të Bujanovcit, e ku dikur jetonin 10.000 banor, kanë mbetur vetëm 16 familje. Në vitin shkollor 1981-82, shkolla fillore Skënderbeu në Zarbic numëronte 850 nxënës, kurse në vitin 2018 kjo shkollë ka ngelur vetëm me 8 nxënës. Ata që janë zhvendosur në Kosovë nuk janë evidentuar as si kategori e të dëbuarve të luftës, as si refugjat, as si personat të zhvendosur brenda shtetit dhe ende nuk kanë dokumentacion të rregulluar me qëndrim të përkohshëm apo të përhershëm. Serbia vazhdon diskriminimin e kësaj krahine që banohet me shumicë shqiptare dhe i evidenton si qytetar juridikisht të padukshëm. Ndaj tyre zbatohet mosvazhdimi i dokumenteve, pasivizimi i adresave dhe i vendbanimit, verifikimi i fakteve të qëndrimit të përhershëm në mënyrë selektive dhe kështu ata gradualisht i humbin të drejtat sociale dhe ato të votuesit, siç thuhet në raportin e Këshillit për Drejtat e Njeriut. Kryetari i komunës së Bujanovcit, Shaib Kamberi, ka deklaruar se përfaqësimi i shqiptarëve në gjyqësorin lokal është jo proporcional. Për shembull, në Preshevë vetëm 5% të popullsisë janë serbe, mirë po ata përfaqësohen me 60% në gjyqësorin lokal. Shkolla e papunësisë te i ka lënë 60%, ndërsa këto komuna i kanë të hyrat më të vogla për kokë banori krahasuar me pjesët e tjera të Serbisë.
Preshevë, Medvegja dhe Bujanoci paraqesin rajonin më të pazhvilluar në Serbi. Preshevë, për shembull, komunë me mbi 90% shqiptar, është komuna më e pazhvilluar me vetëm 200 euro për kokë banori. Me shkollë rekorde të papunësisë e parametrat të ngjajshëm vlen edhe për Bujanocin e Medvegjën. Sipas të dhënave të Odës ekonomike në Leskoc, paga mesatare mujore në qarkun e Pëqinjës dhe Jablanicës në tetor të vitit 2015 ishte për 24% më ulët se paga mesatare në Serbi. Papunësia ndër shqiptarët, sipas raportit të KDN-s, është më e larta në rajon pas asaj të popullsisë rome. Për sa i përket shkrimit, problem të veçantë paraqet fakti se emrat në gjuhën e pakicave të se të përmbajnë shkronja që nuk ekzistojnë në shkrimin cirilik, deformohen me rastin e transkriptimit. Një gjë e tillë paraqet problem sidomos për personat të cilët nuk kanë mundësi të marrin dokumentin gjuhën amtare. Rezoluta e Parlamentit Evropian për standardet minimale për pakicat e inkurajon Komisionin dhe shtetet anëtare të pranojnë se secili person që i përket një pakicë kombëtare ka të drejtë ta përdorë mbiemrin e saj ose të tij, patronimin dhe emrin në gjuhën e pakicave dhe ka të drejtë në njohjen e tyre zyrtare, emrit dhe mbiemrit, përfshirë edhe në kontekstin e lirisë së lëvizjes brenda Bashkimit Evropian. Kjo rezolutë është miratuar me 13 nëntor të vitit 2018. Ligji për të drejtat dhe liritë e pakicave kombëtare pamundson përdorimin e simbolit të shqiptarëve, flamurit me sfond të kuq dhe me shqiponjen e zezë dykrenare në mes. Në aq shumë aspekte, shqiptarët atje e kanë gjendjen shumë më të rëndë edhe së në kohën e Jugoslavisë famkeqe. Pas kërkesat dhe të shumta për disa vite, materniteti më në fund është hapur në prill të vitit 2015. Me vendimin e Ministrisë së Shëndetësisë është lejuar që për nevojat e punës të pranohen 2 mjek specialist dhe 10 infermiere. Materniteti është ndihmuar edhe nga qeveritë e Kosovës dhe Shqipërisë, por me nga 50.000 euro. Ka që kemi ndihmuar në shqiptarët atje, që të mund të lindin, por jo edhe që të mund të rriten dhe jetojnë. Vështirësit e lindjes në base nënave shqiptarë atje u a kemi lehtësuar, mirë po jo edhe vështirësit e rritjes së fëmijëve të tyre, të cilët kur rriten masivisht emigrojnë. Barnatoria në Preshev është pjesë e barnatorës në Vranjë. Diskriminimi, nënpërfaqësimi, shfrytëzimi, shtypja e shqiptarëve atje është e pashembullt. Ndërkaq premtimi që ata do të na bashkohen neve me konferenca shtypi që organizon presidenti, vetëm sa i kanë demobilizuar edhe i kanë pasivizuar. Natyrisht që ne mund të rendisim shumë hapa aksione që duhet të ndërmarrim për shqiptarët atje. Por unë do të kisha përmbledhur në 4 kryesore. Institucionet e Republikës Kosovës e po ashtu ato të Shqipërisë duhet të kërkojnë televizion publik në gjuhën shqipe në Preshevë, universitet në gjuhën shqipe në Bujanovc, investime të shqiptarëve në Medvegjë dhe heqjen e bazës ushtarake të Serbisë në Borac të Bujanovcit. Në këtë mënyrë, me këto kërkesa, shqiptarët kudo që janë, jo vetëm Preshevë, Medvegjë, Bujanovc dhe jo vetëm institucionet e Kosovës e Shqipërisë dalin në ofenziv kundrejt shtetit të Serbisë, i cili nuk ka as keqardhje pendesë për krimet nga e kaluara dhe as që i kanë ndryshuar qëllimet e planet për neve për të ardhmen. Faleminderit.